Deri diku. Mos kalo tani fare, themi gjëra të paqena, komplet. Jo, do me thënë, pse insiston dhe një moment, pse s'je martuar, pse s'je martuar, se jeta. I them unë mirë, hajde një çik këtu, të rri unë aty, edhe na fol ti që je martuar, i thash, ç'do jam unë, jashtë, nuk kam një ndonjëherë. Po, tha, edhe ndruan vendet. Ai ishte emisioni, në të intervistonim. Ne. Edhe njëherë për vit të ri, do me thënë që isha jo unë, vetëm, isha bashkë me 2-3 të tjerë, do me thënë, njerëz publik, të artit, isha ftuar. Aman, pash Zotin. Pastaj do dalë, do thotë, unë e bëra të gjithë këtë, sepse loja është që provokohet tjetri deri ku duron, po, mirë, në rregull. Po me gjëra të paqena, edhe me, pastaj me sharje dhe ofendime, s'ka kuptim. Jo burr grua, jo. Po, i them, unë të gjitha, mu nuk kemi rak, i jep, i vud, hec, shohim deri ku do vesh. Do filloj të na shaj kështu me. Po tërë ditën ndje, Valbona Laerti, Valbona Laerti, Valbona Laerti, kur do puthem, se s'puthem, kur do. Puthu më i vetë. Ua. Fillo, bë. Ne. Ua. Si kur do puthu? Ja, u putha me Albin, ç'ke. U putha dhe me Potingën. Jo, do i puthesh me Valbonën. E. Nuk. Se Gjesti u puth me Eglin dhe Endritën. U kurorzua. Jozi u puth me Loredanën edhe Endritën. Pe, kështu që. Pra, shtëpia kërkon puthje që të ikin tjetër fishkëllim komplet. Për këtë e kërkon, nuk kërkon konfirmim. Okej. Nëse ka treguar deri tani, ose kjo do jetë e treta e vërteta, se deri tani dy kemi pasur. Po. E bukur kjo. Ne. Po shtë të them, aman, pash Zotin. Ah, mos fol o Laert, rri rehat. Po ja, më pëlqen ti kur qesh, prandaj. Dëgjo. Po puthëm ne. Dëgjoj që i vogël. Mbarojnë pyetjet e këtyre? Urdhro? Tash do jemi okej për këta? Të puthemi. Nëse ne puthemi. Po ne s'mund ta bëjmë kështu mirë. Kur do puthemi? Data? Jo. Sa është sot 17, në 15:45? Te cepi i Lori kafes. Do thot më Gerta gjë, apo? Po, u puthën kot, s'quhet, nuk ishte e mirë, bëheni prap, a e kupton, pse s'flini bashk, tani do filloj tjetra. Ku është dasma? Do filloj nga këto. Do të me bo fejecë një. Po. Apo direkt do dasmë. Janë dhe kafet. Do i bëj Gerta, po, do shërbej, po. Të vi lagjja. Rozana duke shërbyer. Rozana po prap, edhe me këngë. Rozana duke thënë mirë se erdhë. Pa tjetër. Duke më thënë këtë pse e ftove për Gertën. Them unë po tham të vinë të gjithë. Madje të vinë dhe ata që kanë ikur, komplet.